Përshëndet të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në këtë edicion sportiv në Radio Televizionin Ora News, ku do të flasim për skuadrën tonë përfaqësuese. Na pret një ndeshje shumë e vështirë kundër Spanjës. Gjithsesi, ashtu si thonë të gjithë në kampin Kuqezi, gjithçka mund të ndodhë. Unë kam kënaqësinë të kem të ftuar një ish futbollist, aktualisht trajner futbolli, Erbin Fagun. Fagu, të falenderoj që edhe një herë në Ora News për dhënë mendimet e vyra po e quaj përpara ndeshjes kundër Spanjës. Përpara se të kalojmë në diskutimet tona, ndjekim një kronik që ka të bëjë sigurisht me këtë prag ndeshje shumë të rëndësishme, të paktën për sa i përket prestigjit, sepse kualifikimi ka kohë që është larguar, por një prag ndeshje që i shërben luksit dhe asaj pjesës kryesore që është edhe moralit skuadrës tonë kombëtare. Ndjejmë kronikën. Mirë, rikthehemi në studio. Fagu, një sfidë e vështirë dhe është pak ta thuash, domethënë. Sigurisht që është një sfidë tepër e vështirë për skuadrën tonë, pasi luajmë ndaj një kundërshtari që është kampion bote, kampion Europe dhe ka lojtarë që gëzojnë një formë fantastike në këtë fazë të kampionateve të tyre. Dhe mendoj që do jetë një ndeshje tepër e vështirë për skuadrën tonë, pasi kemi edhe disa mungesa të kushzuara me kartona dëmtime, që bëjmë pak vështirë edhe për trajnerin Panucci të bëjë zgjedhje të dhura. Kuptohet forca e kundërshtarit, po a kemi realisht një shans kundër Spanjës apo nisemi të humbur? Nuk po flas për fitore, po flas për barazim, se fitoria pastaj. Tani në futboll çdo gjë është e arritshme, sidomos në futbollin modern që luhet në këtë kohë, por mos harrojmë që është Spanja, një Spanjë që patjetër do tentojë të marrë 3 pikëshin, pasi Italia është aty pranë dhe nuk mendoj që Spanja do të rrezikojë për të shkuar në play-off, pasi dihet që Italia luan ndaj Shqipërisë ndeshjen e ardhshme dhe sot do mundohet që ta mbylli kualifikimin. Sa motivuese është për një futbollist një ndeshje kundër një rivali të tillë si Spanja? Realisht kualifikim nuk kemi shpresa. E duam atë vendin e tretë që ndoshta mund ta marrim edhe me 2 humbje, sepse varet se si del dhe Izraeli ka ndeshje të vështira. Dhe nëse kam këtë pikë, sa motivuese është për një lojtar kur luan kundër Spanjës, duke ditur që objektiva nuk është se ke? Është vërtet që është pak tunduese të luash kundër kampionëve të Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, por ndonjëherë kjo nuk mjafton, pasi ato kanë kualitetet mëdhaja, janë lojtarë të mëdhej me trofe, që dinë të sillen në ndeshje të tilla, i dinë edhe ndeshjet e lehta, i dinë si të sillen në ndeshje të vështira. Ndërsa skuadra jonë përfaqësuese nuk jemi akoma në atë nivel që ne të pretendojmë që lojtarët tonë të dinë të sillen në ndeshje të vështira, pavarësisht që dihet që maksimumi që do jepet nga lojtarët nuk vet ndyshim, pasi është ndeshje që e shikon gjithë Europa, gjithë bota, por sigurisht nuk mjafton vetëm motivimi i lojtarit, duhet edhe pak cilësi që ne nuk është se e kemi shumë të madhe në ekipin tonë. Kemi 6 mungesa të rëndësishme dhe kjo është evidente, domethënë mos mjaftonte forca e Spanjës, na duan edhe mungesat për skualifikime dhe dëmtime. Sa ndikojnë lojën e skuadrës duke parë emrat, apo realisht mund të zëvendësohen? Janë futbollistë që në një farë mënyrë mund t'i gjetë ai zëvendësuesi ideal. Kur flasim për ekipet përfaqësuese, sigurisht që nuk mendoj që ndikon shumë mungesa e një lojtari, pasi lojtarët që thirren përfaqësuese janë gjithmonë lojtarë që aktivizohen më shpesh në kampionatet e tyre. Po të shikojmë lojtarët që ne na mungojnë, janë lojtarë që nuk është se kanë luajtur rregullisht. Dhe formacioni bazë që do zbresi sot në fushën e lojës, janë gjithë lojtarë që kanë qenë gjatë gjithë kohës në aktivizime sipër dhe kjo i bën mirë edhe kombëtares dhe skuadrës. Kështu që nuk besoj që, sepse Shqipëria, mos harrojmë, nuk është se ka një lojtar që mund të bëjë një diferencë shumë të madhe ndaj tjerëve. Ekipi i Shqipërisë gjithmonë e ka si të thuash, është forca e grupit, nuk është se ka një Cristiano që zgjidhë situatën. Nuk kemi pasur me lojtarë që të bëshin diferencë në ndeshje të forta. Me që jemi pak tek mungesat të Bimi, po të përmend pak ato që më vinë ndërmend. Si ka Leshi, i dëmtuar Strakosha sigurisht ishte në stol, Abrashi nuk erdhi fare sepse i dëmtuar, pa llogaritur 3 skualifikuar që janë Roshi, Mavri dhe Kukeli. Nëse i shet gjithë si emra, cili nga këto duket si mungesa më e rëndësishme nëse evidenton një mbi të tjerët, që realisht ka prishur punë? Po sigurisht mungesa e Mavrit mendoj që është një mungesë tepër e rëndësishme dhe sidomos që është në repartin e mbrojtjes, aty ku ne kemi nevojë më shumë se sa kurrë në këtë ndeshje, pasi dihet që do jemi gjatë gjithë kohës të mbyllur mbrapa për të shpresuar të shfrytëzojmë një kundërsulm. Lojtarët në sulmi kemi të shpejtë, sido që tjetë Shkaleshi, Roshi janë lojtarë të zëvendësueshëm.
Por në mbrojtje ne gjithmonë kemi pasur probleme dhe mungesa e Mavrit, një lojtar me eksperiencë, lojtar që ka treguar vlerat e tij, do jetë tepër e rëndësishme. Mirë, bimi do i rikthemi diskutimit, do analizojmë edhe shkurtimisht dhe formacionin. Përpara shkojmë në dy kronikat bashkëkuara që janë fjalët e Panushit në konferencë për mediat, gjithashtu edhe fjalët e Hulën Lopetekit. Ndjekim kronikën dhe kthehemi. I rikthehemi diskutimeve tona, do ndalim dy momente tek Spanja, edhe përfaqësues spanjolle, pavarësisht se ka gamë gjërë lojtarësh ku mund të zgjedh, ka disa mungesa. Është Iniesta, lojtar shumë i rëndësishëm, pavarësisht se nuk është më në kulmin e moshës, Morata, gjithashtu dhe Carvajal. Nuk e evidentova Moratën në kod bimi, sepse për ta zëvendësuar, Lopetegi afroi Aduriz dhe Aduriz do të lyedhë informacion. Pra ishte për të ndetë në shtëpi në plazh, dhe tashmë do të jetë informacion sepse është roli që nuk po gjen një zëvendësues, sepse Diego Costa nuk luan, pra është rikthyer tek Atletico për të servitur, por nuk luan në ndeshje zyrtare. Si sheh këto mungesa tek Spanja, pavarësisht normalisht e theksova forcën e kësaj skuadre, nuk diskutohet. Ti ke drejt për sa i përket Moratës, dhe në fakt është disi interesante që skuadra e Spanjës u bë disa vite që nuk po gjen një lojtar sulmues të mirëfillt, që në kohën e Fernando Torres, David Villa, Morata është lojtari i fundit që ka ngelur nga ky repart. Por që realisht nuk është dhe një lojtar formacioni në klubin e vet. Tashmë tek Chelsea po luan, por nuk ka luajtur tek Real. Dhe është të vjen pak për të çuditë, domethënë që skuadra e Spanjës vuan për një sulmues të mirëfillt. Por nuk do ta harrojmë dhe mungesën e Carvajal, që është një lojtar tepër i rëndësishëm për skuadrën e Spanjës, një lojtar i konfirmuar tashmë te Real Madridit, lojtar kyç si për Spanjën, ashtu edhe për Realin. Mendoj që do ndikoj disi në lojën e Spanjës. Edhe zëvendëson Fagu Aspiliketa që tek Chelsea është mësuar të luajë me 3. Tek Spanja do luajë me 4. Këtë doja të theksoja. Është pak e vështirë për një lojtar, për një skuadër që të luajë një herë në 2-3 muaj. Aspiliketa do luajë një ndeshje me 4, është disi e vështirë, ambientimi, shokët e skuadrës. Prandaj po them është disi e vështirë zëvendësimi i Carvajal, që luan në tipik mbrojtësi djathtë si tek Reali ashtu tek Spanja. Por gjithsesi mos harrojmë, janë lojtar profesionist që nuk është se nuk dinë të luajnë në disa pozicione, por është një ndeshje tepër delikate, decisive, kështu që duhet të përqendrim maksimal. Spanja ka pasur një javë të vështirë në fakt për sa i përket çështjes Piqué me Katalonjen, me atë referendumin për pavarësinë, dhe kjo situatë që është krijuar e prek grupin, megjithëse Lopetegi dhe Ramos janë munduar ta kamuflojnë, thonë që nuk ka pasur probleme grupi, por duket që diçka ka ndryshuar në grupin e Spanjës, ta quaj kështu. Tani, sado që ne mundohemi ta kamuflojmë disi që nuk ka ndodhur asgjë aty, është diçka që nuk kamuflohet. Pasi kemi parë në media, në shtyp, në çdo vend, në Spanjë ka shpërthyer një çështje shumë e madhe. Dhe sigurisht kjo ka prekur dhe kombëtarën e Spanjës, sepse edhe ato janë qytetar spanjoll, qytetar katalan, dhe normalisht nuk ka se si të jenë të ndarë nga kjo çështje. Kështu që dhe Piqué është parë dhe në seancën servitore që është sulmuar nga tifozët në momentet kur ka hyrë në fushë, dhe për një futbollist është tepër e vështirë ana psikologjike kur ke një popull kundër, dhe aq më tepër që Piqué është i vetmi katalanas bashkë me Iniestën, por Iniesta nuk është i grupuar, që do të jetë i vetëm në stadium, katalanas i vetëm në atë stadium, kur të gjithë katalanas... Katalanas Fagu, po e kemi ne, Ballion. Ballion, po, ke drejt. Kështu që ja 2 katalanas, dhe është një çështje si e vështirë. Shpresojmë që kjo të ndikojë për keq për ne, por nuk besoj. Në futboll nuk ndikon dhe shumë politika, në futboll është tjetër gjë, dhe duke parë që ato janë profesionistë, mendoj që ato gjëra do zgjidhen mbas ndeshjes, mbas këtyre kualifikuesve. Mirë, i kthehemi, le ta quajmë problemeve tona dhe ta lëmë pak Spanjën me janë. Panucci ka zgjedhur 5 mbrojtës pa një skemë shumë defensive ndukje, pastaj nëse do kthehet në një 3-5-2 duket pak e vështirë, por skema fillestare duket se vetëm me 5 lojtarë e parë defensiv. Si e sheh, si zgjedhje? Po të flasim për skema, dalim në çështje shumë vështira. Jo, një gjykim paraprak, sigurisht ajo mund të varet nga ndeshja. Një rështim me 5 është gjëja më e logjikshme për skuadrën tonë në përballje me Spanjën, pasi në çdo moment ne do jemi të mbyllur në zonën tonë, dhe aty pastaj çdo lojtar i Spanjës që do vi për të sulmuar nga krahët, pasi mendoj që vetëm nga krahët skuadra e Spanjës do mundohet të na çajë, do duhet 2 fishime, 3 fishime markimesh që
si Lila dhe krau i majt Grezda. Grezda është më i avancuar dhe në mbrojtje, nëse ka peshë në mbrojtje, është Balliu, pak të paraprakisht, se pastaj mund ndryshosh Balliu, është hysa i qendër e djathtë, Gjimshiti, Ajeti dhe në krahun tjetër është Ansi. Pra Ansi dhe Lila Balliu do jenë lojtarë që do bëjnë gjithmonë dyfishimet e markimeve në krahët e mbrojtjes tonë. Është zgjedhja më arsyeshme në një sfidë të tillë, janë lojtarë që kanë kapacitet mirë fizik aktualisht, luajnë rregullisht në skuadrat e tyre. Dhe kjo është edhe arsyeja që trajneri Panucci mendoi ka zgjedhur këtë lloj skeme për të munduar të shfrytëzojë shpejtësinë sulm të Grezdës dhe të Sadikut në ndonjë kundërsulm që pse jo edhe mund t'i godasim, mund përsëritet ndeshja e Portugalisë, kështu që shpresojmë. Bimi, si e sheh Hysen si qendër e djathtë? Një rol që nuk e kemi parë shpesh, domethënë zakonisht është krau, është mbrojtës i djathtë tipik, nuk është qenë shumë të postuar drejt qendrës. Në sezonin e kaluar trajneri Sari tek Napoli e ka përdorur disa herë si qendër me 3 mbrojtësa, pra stoper i djathtë, dhe i ka rezultuar me sukses. Është një lojtar që është vështirë për të tripluar, është lojtar tepër i zgjuar, i shpejt, i fortë, pra i ka të gjithë cilësitë për ta bërë atë rol, por sigurisht është lojtar krau tipik që në fazën sulmuese trajneri Panucci ka menduar diçka që ai mos të jetë vetëm një stoper, por në fazën sulmuese të dalë dhe në rolin e tij për të shfrytzuar shpejtësinë edhe kundërsulmin me Lilën krahun e djathtë. Si e sheh, rikthehen dy lojtarë të cilët në epokën Debiazi duket sikur u përjashtuan, Xhaka u përjashtuan 100% sepse ja bëri dhe vetes, paktën sipas gjitha informacioneve, rikthehet Xhaka, rikthehet edhe Rgyus Kaçe, të dy Fagu mendohet do jenë informacion mes fush. Si sheh këto dy lojtarë? Janë shumë të rëndësishëm për kombëtaren tonë? Për ato që kanë dhënë në vitet e kaluara, mendoj që janë të rëndësishëm. Nuk e di, për sa i përket Kaçës, nuk e di me çfarë gjendje vjen në këtë ndeshje, pasi realisht nuk është se ka ndjekur. Jo, dhe nuk është aktivizuar rregullisht. Nuk është aktivizuar rregullisht. Ndërsa për sa i përket Xhakës, është një lojtar do të thoja po luan Champions League, po luan kampionat i konfirmuar, lojtar tepër i rëndësishëm dhe mendoj që Xhaka nuk duhet të ishte larguar kurrë nga Shqipëria në ndeshjet e kaluara, pasi ai është lojtari tipik për skuadrën tonë kombëtare. Pra ai duhet të jetë epiqendra e mesfushës tonë. Çdo gjë duhet niset nga ai nga mesfusha. Paktën kështu e mendoj unë. Pastaj është trajneri ai që vendos pikat mbi i, mënyrën se si do të luaj, por rikthimi i Xhakës, më shumë rikthimi i Xhakës se sa i Kaçës është tepër i rëndësishëm. Fagu janë zhvilluar 2 ndeshje në drejtimin e Panucit. Kundër Liechtensteinit kemi luajtur edhe kundër Maqedonisë. Atë çfarë ke parë? Normalisht i ke ndjekur. Si duket puna, domethënë ka filluar të ndihet dora apo është pak shpejt të ndihet dora Panucit? Është tepër herët për të thënë që Panucci ka hedhur tek skuadra idetë e tij. Sigurisht mendoj që është akoma skuadra e Debiazit, po luhet akoma me idetë e Debiazit. Do të duhet eliminatorët e tjera për të parë skuadrën e Panucit, pasi është tepër herët në dy ndeshje nuk mund të arrijë një trajner me grumbullime një javore të fusi idetë e tij, filozofinë e tij te një skuadër e re do të thoya, pasi ka shumë prurje, nuk janë të njëjtët lojtarë në çdo grumbullim. Për këtë po them, Bimi e ka prekur listën e lojtarëve. Ndoshta formacionin jo shumë, por listën e ka prekur, ka afruar me Modën për herë të parë, Ahmedin flas herën e shkuar, gjithashtu edhe Balliun e lojtar që nuk është se ishin në skuadrën tonë kombëtare, pra duket sikur diçka do të lëviz Panucci. Patjetër që do të lëviz, prandaj thashëm më përpara, çdo trajner ka filozofitë e tij dhe këto prurje të reja janë prurje pikërisht për të ndryshuar, për të bërë atë çfarë ka në mendje Panucci, që në këtë eliminator nuk arrin dot t'i bëj, sepse edhe 2 ndeshje janë, kështu që ai po përgatit skuadrën për eliminatorët e tjera dhe do të shikojmë çfarë do të arrijë të bëjë Panucci. Një objektivisht, Fagu, si e parashikon rezultatin e ndeshjes sotme? Tash nuk e di në ele do të tifozlikun jashtë, por nëse ja arrin, objektivisht si e sheh si ndeshje? Si rezultat, se ndeshja është shumë e vështirë. Ndeshja nuk është se shuhem për parashikime, por e kemi shumë të vështirë në ndeshje të tillë, pasi për vetë faktin që Spanja do të tentojë të mbyllë çdo gjë sot kualifikimin, pasi nuk do dojë të rrezikojë ndeshjen e ardhshme. Bimund të falenderoj që ishe në studio në Ora News dhe do të ripres sërish edhe në eventet kombëtarës për atë kampionatit shqiptar. Këtu e mbyllim këtë edicion sportiv duke i uruar kombëtarës një rezultat sa më pozitiv, qoftë edhe barazim pavarësisht të vështirësisë maksimale që ka një duel kundër Spanjës, një prej skuadrave më të mira në botë, në mos më e mira. Suksese kombëtarës edhe këtu mbyllet ky edicion sportiv.